Ka qenë opozit, ka qenë drejta. Ty s'kam qa me t'i cek krenar, sepse s'jom tu debatu me ty. Ose une, ose ti nuk jena tu fol mirë që tu. Njoni po del shumë propagandus. Ose une shumë propagandus i pushtetit, ose ti shumë propagandus kundër pushtetit. Po ti je pro pushtetit propagandus, e vërtet është. Po hajde spjegoma pse jam pro pushtetit propagandus, edhe pse ai nuk ka arrit asnjë premtim me realizu. Pse s'ka projekt? Hajde të, spjegu cilat premtime, çka ka fol pa lidhje, çka s'ka realizu. A që nisim prej nepotizmit, e familjarizmit, e punësimit, krejt njerëzve familjarëve të pushtet, po, njerëzve po, ti. Shumë mirë, po. Të partisë ti. A, e para, e dyta. A ka një shkollë që është ndërtu në Kosovë? Në 6 vjetë, asnjë. A ka, po, a ka një spital që është ndërtu në Kosovë? Nuk ka. A ka një reformë në arsim që jo, është ndërtu? Jo, a ka një rrugë, jo. A ka një reformë në shëndetësi? Reformë, jo këtë fondin pension, fondin e sigurimeve. Jo.